Krahror është koshi i krahrorit, i përbërë nga eshtrat, muskulatura, indet, organet brenda saj, mushkrit, mediastinumi janë indet që gjenden mes mushkrive, është zemra aty, ezofagu, enët e mëdha të gjakut të vogla, enët limfatike, gjëndrat limfatike. Kanceri i gjirit është mirë i trajtueshëm, shkon deri në shërim, qoftë se tumori gjindet në fazat më të hershme, edhe qoftë se do të thotë ka fokus për trajtimin e tij multimodal prej shumë ekspertave edhe të prej vetë sistemit, pra ka një sukses shumë të mirë, do të thotë edhe me rezultate shumë të mira të mbijetesës. Që të jetë një kandidat, një pacient për operacion, duhet të bëhet evaluimi i gjerë, me pa a është në gjendje pacienti ta durojë operacionin. Pra, do të thotë ai pacient duhet të evaluohet në aspektin hematologjik, biokimik, alergji apo jo, në aspektin a ka sheqer apo jo, shtypjet e gjakut, kardiologjik. Do thotë gjitha këto bëhet një përgatitje e mirë e pacientit për t'u fut në sallë.